Përgjithse të prezente në seanca plenare të mbajtura në këtë mandat nga fillimi i kësaj përbërje parlamentare, 39 seanca janë të përfunduara plotësisht. Seanca plenare të pa përfunduara janë gjithse 20, gjithse të ligjet të nxjera në vitin 2021 janë 209, për të cilve me procedurë të rregullt janë miratuar 111 ligje, me procedurë shkurtuar janë miratuar 79 ligje. Si pas parashtruesve, 188 ligje kanë qenë parashtruar nga Qeveria Republikës Maqedonisë së Veriut, 21 ligje kanë qenë parashtruar nga deputetët në Kuvendin Republikës Maqedonisë së Veriut. Krahas kësaj, janë nxjerrë 21 ligje për ratifikim të marrëveshjeve të Republikës Maqedonisë së Veriut me vendet tjera.